kam parë se çështja e furnizimit me ujë është problem shumë i madh për këtë pjesë të Fushë-Kosovës dhe do doja që të marrim ndonjë përgjigje nga ana juaj sa i takon projektit të cilin ju e keni në administrim që e keni çuar për të bërë instalimin e ujësjellësit për këto pjesë të Fushë-Kosovës, por edhe për të furnizuar qytetarët e Bardhit të Madh, qytetarët e Slatinës dhe qytetarët e lagjeve 28 dhe 29 të Fushë-Kosovës me ujë të pishëm. Nga komunikimet që kam pasur me ta, një pjesë shumë e madhe tyre detyrohen që të furnizohen në burime të tjera që janë me distancë jo të shkurt nga lokacionet ku ata jetojnë, e shpesh herë ata të Bardhit të Madh furnizohen nga një burim i ujësjellësit që është në Korporatën Elektroenergjetike të Kosovës. Do doja një informacion nga ana juaj në lidhje me projektin të cilin ju jeni bartës dhe të cilin e keni çuar për të përmbushur nevojat e qytetarëve të Bardhit të Madh, të Slatinës dhe të lagjeve 28 dhe 29 të Fushë-Kosovës për furnizim me ujë të pishëm. Ministri Krasniqi ka fjalën. Falënderes kryesuese, të nderuar deputet, i nderuar deputet Hyseni, ministra. Falënderes shumë për pyetjen. Ky është një moment shumë i mirë që tashmë kam edhe përgjigje konkrete për pyetjen që ju parashtroni. Ju e dini që këto dy lagje në Fushë-Kosovë, lagja 28, 29 dhe fshatrat Bardhi i Madh dhe Slatina e Madhe që 23 vite janë pa ujë të pijes dhe asnjë qeveri më herët nuk ka pasur ndonjë projekt serioz që t'i furnizoj me ujë të pijes. Qeveria jonë prej fillim të mandatit ka inicu këtë projekt. Ne kemi hap thirin, tash për i lezoj të gjitha procedurat në mënyrë që t'jem i sakt. Me datë 23 mars 2023 është publikuar njoftimi për kontratë. Me datë 15.5.2023 është bërë hapja e ofertave dhe me datë 25.7.2023 ka përfunduar vlerësimi dhe është bërë njoftimi për dhënien e kontratës. Me datën 14.8.2023, lenda sipas ankesës së operatorëve ekonomik ka shkuar në OSHP, kurse me datë 19.10.2023 është mbajtur seanca e parë e panelit shqyrtues të OSHP-s, ku pas kësaj janë dërgjuar të gjitha palët dhe me datën 19.10.2023 është nxjerrë super ekspertiza nga eksperti i OSHP-s. OSHP ka nxjerrë vendim me datë 14.11.2023, me të cilin refuzohet ankesa e operatorëve ekonomik dhe aprovohet vendimi i autoritetit kontraktues në këtë rast Ministrisë Administrimit të Vështetit Lokal. Tani kemi ndërmarrë të gjitha veprimet konform legislacionit dhe kemi nënshkruar kontratën me operatorin ekonomik, përfitues dhe jemi në proces të publikimit të kontratës. Ditët në vijim do të fillojmë punimet lidhur me implementimin e projektit. Ky projekt është projekt 2 vjeçar, do të fillojmë këtë vit edhe jemi shumë optimistë se gjatë vitit tjetër këto dy lagje në Fushë-Kosovë dhe dy fshatra do të furnizohen me sistemin e ri të ujit të pijes, i cili do të ketë furnizim nga dy burime, nga fabrika në Shkabaj dhe nga rezervuari i ujit në Fushë-Kosovë. Falënderes. Po, keni pyetje shtesë? Ju falënderit, ministër. Kuptuam qartë e curinë e hapave që keni ndërmarrë në lidhje me këtë projekt. Mendoj që është një projekt i cili do të plotësoj nevojat e banorëve atje, por që sigurisht do të kishim dashur të mund të ekzekutohet edhe më shpejt se sa në afat 2 vjeçar. Mirë po, ndoshta do të shihet edhe nga ekzekutuesi që të bëhet një lloj segmentimi që të shkohet me faza, duke i përfshirë qoftë lagjet me prioritet ose të dyja fshatrat fillimisht dhe mandej të shkohet me lagjet varësi të mundësisë që ka edhe kompania për ta bërë zërimin e rrjetit dhe normalisht kompanitë regionale të ujësjellësit të furnizojnë me ujë atë pjesë. Ju e dini që kemi në vendin tonë dikun rreth 93 sistemet furnizimit të cilat janë sisteme ose më mirë të them. Mund ta përfundoni. Faleminderit në kryetare. Sipas raportit të ministër të ndërmarrjes publike për vitin 2021, ne kemi një infrastrukturë të ujësjellësve të shtrirë në bërë shumë komuna, e potencoj edhe komunën e Podujevës, por ka edhe në për komunat e tjera të cilat kanë infrastrukturë të ujësjellësit, por që kompanitë regionale të ujësjellësve nuk arrin të furnizojnë qytetarët me ujë të pishëm. Si Ministri e Administratës e Administrimit Publik, a Pushtetit Lokal, a mundeni na japni një
një opinion të ujnë se, ose një gatishmëri të ujnë se në bashkëpunim me komunat, a do të keni mundësi që të tillën infrastrukturë ta funksionalizoni dhe qytetarëve të mund t'ju ofrojmë ujë të pijes edhe për këto sisteme furnizimi që veç i kemi të vendosur tani më në komuna. Ministri Krasniqi ka fjalën. I ndëruar deputet, ky projekt ka qenë i planifikuar 2 vite, do të thotë në 2 buxhete, në buxhetin aktual të vitit 2023 dhe në vitin 2024. 2 vite nga 1.500.000 euro për shkak se është projekt shumë i madh dhe duhet kohë për të implementuar. Tashme pasi kanë përfunduar të gjitha proceset dhe mund të fillohet me ndërtim, unë besoj që viti i ardhshëm do të jetë vit në cilin përfundon edhe ky projekt. Mirpo këtu prapë varen prej ecurive të punëve, mirpo jam shumë i bindur që pasi më nuk ka asnjë pengesë në fillimin e punëve, do të ketë intensitet nga kompania përfituese dhe projekti do të përmbyllet. Si qeveri, kemi pas një fokus të veçantë edhe këtë vit që të financojmë projekte cilat ndihmojnë qytetarët tonë të kenë ujë të pijes edhe të rregullojnë sistemin e ujësjellësit. Mund ta përmendi shembull edhe fundrusin e ujit në Klin, i cili me një investim të qeverisë nga rreth 900.000 euro ka mundësuar që në Klin kur përfundon projekti të kenë ujë të pijes mbi 10.000 banorë të Klinës dhe fshatrave përreth. Gjithashtu në Prizren kemi të zonat ku jetojnë komuniteti turk dhe ai bosnjak një investim të konsiderueshëm nga Ministria e Ekonomisë dhe kompania rajonale, gjithashtu dhe nga Ministria e Qytetit lokal. Në vazhdimësi si qeveri jemi të fokusuar që të gjejmë mundësi të ju ndihmojmë komunave për zgjidhjen e problemit të ujit të pijes dhe këtu është një task force e ujit në cilin bëj pjesë edhe unë edhe kemi një përkushtim në vazhdimësi që qytetarët kenë ujë të pijes.